Përshëndetje të gjithëve, e thjeshtë e shishme do e receta e ditës së sotme. Do përgatisim një tavë me patate dhe filet opule, pa mburko filloj me njerë nga puna. Për mos t'i bërë video të gjata, unë i kam pastruar patatet më parë, janë rreth 1 kg patate, i kam vendosur në tenxhere, i shtojmë pak kryp, i mbuloj me ujë dhe i zjem diku te 15-20 minuta, jo të zbuten shumë patatet. I vendosim direkt në zjarë. Pasi patatet kanë zirë, ngullet piruni me lehtësi, e largojmë nga zjarri dhe merremi me përgatitjen e filet ose pulës. Këtu kemi diku te 300 gram filet ose pule, e prem në kubik, e vendosim në një tigan, duke i shtuar 3-4 lugë të gjellës me vaj ulliri. I vendosim kapakun dhe direkt në zjarr për t'i bërë një skuqe të plot. Pasi filetot kanë dalë në yndyrë, në fillim çdo lloj mishi lëshon lëngjet e veta dhe më pas del në yndyrë. I shtojmë pak kryp, i grim piper të zi. Do t'i shtojmë edhe një miks erëzash. Shtojmë të i përsi, i lëm edhe pak të skuqen. Këtu kam 4-5 speca, janë të hol dhe jo shumë të mdhenj, janë të vegjel. I grim edhe specat mbi fileton e pulës, i largojmë vetëm pjesën fundore dhe farat. I vendosim kapakun dhe i lëm diku te 5 minuta së bashku. Specat janë zbutur, edhe filetot janë skuqur edhe më shumë. Vendosim patatet e zjera në tavë. I kullojmë nga uji që kanë patatet. Sipër vendosim filetot e pulës bashkë me specat. Dhe na ngelet për të përgatitur salcën bechamel. Në një tikan, shtojmë 3 lugë të gjellës me vaj ulliri. Të gjithë e dim që salsa bechamel bëhet me gjalp, por unë gjithmonë për të reduktuar kalorit e përgatis me vaj ulliri. Në rast se shumë të ralla e përgatis me gjalp. Shtuam 1 lugë të gjellës me miell. Nëse do bëni një sasi më të madhe, unë kam përdorur vetëm 1 kg e patate, atëherë duhet të shtoni dhe sasinë e salsës bechamel. Paktën ta bëni 500 ml qumësht. Unë i shtova në një lukë të gjellës miell 300 ml qumësht. E rregulloj me kryp. I grim piper të zi. I shkon edhe arra muskat salsës bechamel. E përzim derisa të filloj të trashet. Salsa tashmë është gati, e vendosim sipër mbi patatet dhe fileton e pulës. Kjo recet nuk ka nevoj për shumë salsë bechamel, pasi patatet janë pothuajse të bëra plotësisht, edhe filetua e pulës me specat gjithashtu. Këtu kam domate pomodorini, por jo të kuqe, janë këto të verdhat dhe gjenden në përtregje. I vendosim sipër, e mbuloj edhe me djath kashkaval ose çdo lloj djathi tjetër që shkrin. Pëlqen t'i jap pak ngjyrë dhe shije me këtë miksin e erëzave. Edhe pak rikon sipër i shkon. Kush dëshiron mund t'i shtojë edhe në energjik. Dhe direkt në furrë për 15-20 minuta dhe ja gjendja e tavës. Duket perfekt. Është një tavë që përgatitet shpejt, është shumë e shëndetshme. Dhe sigurisht te për e shishme. Të dashur miq, kjo ishte dhe receta e ditës së sotme, e thjesht por e shishme. Ju falenderoj që më ndiqni.